pasta apo kanisur, procesi i zgjatjes së flokove me mikrokeratin. Jemi në qendrën estetika, e cila në kuadër të shumë shërbimeve estetike, ofron edhe zgjatjen e flokve në mënyrë krejtësisht natyrale. Është parukeri Hakan Urhanolu, i cili me të ardhur nga Turqia në Kosovë, ka sjell edhe këtë teknik të shtimit të flokove. Kujdesi ndaj flokëve është një pjesë estetike mjaft e rëndësishme. Femrat në ditët e sotme i kushtojnë shumë rëndësi pjesës estetike, sidomos kur bëhet fjalë për flokët. E shumë femra që duan të kenë flokë të dendur e të gjatë, provojnë zgjatjen e flokëve. Kemi dëgjuar për disa metoda të zgjatjes të flokëve, por parukeri Urhanolu i përmend tiparet që e bëjnë të veçantë këtë mënyrë të zgjatjes të flokëve. Yaptığımız işlem zannediyorum Kosova'da ilklerden bir tanesi mikrokeratin kaynak adında. Teknika që jemi duke aplikuar është njëra ndër teknikat më të veçanta që jemi duke aplikuar në Kosovë. Quhet mikrokeratin apo mikrozgjatje e flokëve. Nuk është sikurse zgjatja e flokëve që bëhet me rruza zakonisht. Kjo është një teknikë tjetër e cila ka përparësinë e saj që pas aplikimit apo pas zgjatjes flokët nuk ndërhyjnë më në njëra tjetrën apo nuk bëhet lëmshi flokëve, por rrinë të drejta ashtu siç rrinë ato natyrale. Procesi i zgjatjes të flokëve zgjat disa orë, kjo për shkak se duhet pasur kujdes që flokët shtesë të kapen me flokët e kokës në mënyrë të barabartë. Kemi dëgjuar shumë shpesh se zgjatja e flokëve me metoda të ndryshme dëmton flokun, por parukeri Urhanolu garanton se kjo teknikë është krejtësisht natyrale dhe nuk i dëmton flokët. Aplikimi tillë nuk ka dëm time në asnjë formë. Koha e përdorimit të tyre arrin deri në 5 vite. Por që klienti duhet që së paktën pas 4 muajsh të vijë në sallon për t'i larguar dhe sërish mund t'i aplikoj ato. Flokët që përdorën për zgjatje janë flokë natyral, ndërsa jetë gjatësia tyre është e garantuar deri në 5 vjet. Dipte doğal keratin olduğu için doğal keratini sevmediği tek şey silikon. Flokët që ne i përdorim janë 100% bio, të personave që ju kemi prerë paraprakisht. Flokët e zgjatura nuk kanë nevojë për ndonjë kujdes të veçantë. Është mirë që keratina mos të bie në kontakt me silikonin, sepse atëherë ulje gjatësinë e flokëve të zgjatur dhe ato mund të bien. Thjesht të përdoret balsam dhe kondicioner të ndryshëm që nuk përmbajnë sulfate, kripëra apo silikon. Pas shumë orësh punë, tashmë jemi në fund të procesit të zgjatjes të flokëve me mikrokeratin. Klientja thot të jetë ndarë shumë e kënaqur me dukjen e flokëve të saj tashmë të zgjatur dhe të dendur. Shumë e kënaqur, jam sidomos
shumë letë të shku puna, edhe që kënë shumë e lëshme, po prapë se prapë te i për bukër, falendroj shumë Hakone, edhe që andrën estetike, që prapë do vi edhe tjera herë. Ka shmoj mi kapë edhe në daloan, shambull, anash edhe mbrapa në bëvrejnë. Ma të tjera më ka ndalu tepër. E s'ku mujt me kapë.